Teksa ka marrë pjesë në aktivitetin kushtuar tetorit roz në Fier, ministri i Brendshëm Taulan Balla tha se të gjitha gratë dhe vajzat duhet të ndërgjegjësohen dhe të kryejnë analizat e nevojshme për parandalimin dhe diagnostikimin e hershëm të kancerit të gjirit. Dhe unë jam shumë i bindur që sa më shumë ne i japim zë kësaj nisme, këtij muaji kaq të bukur dedikuar dashurisë për nënat, për motrat, mendoj që më shumë do ta fitojmë betejën edhe pse për sëri edhe gjatë vitit kaluar kemi pasur 700 fatalitete. Ndërkohë për ballën, duke u referuar shifrave të larta të përdorueve të drogës tek terin, shqetësim mbetë mungesa e qendrave të rehabilitimit të varësve të drogës. Presim për nesh një rezultat edhe më të fort në luftën kundër fenomenit përdorimit të lëndëve narkotike tek moshat e reja. Unë e kam ndarë mendjen personalisht bashkë me policinë e shtetit, që do t'i qëndrojmë vigjilent dhe do të ndjekim këmba këmbës çdo keqbërës, shpërndarës lëndësh narkotike i cili kërkon të bëj biznes me jetën e fëmijëve të Fierit dhe të gjithë Shqipërisë.